Shumë shkurt, dy momentet në fundit nuk e di se sa do të mund t'i përmbledhësh. Përmendët Gazmend Bardhin ku është pak më parë. Pse po merr kohë në mendimin tuaj? Po synon që përmes kohës të fitoj dhe nëse po, çfarë po kërkon të fitoj? Në PD flas gjithmonë. Po sepse Gazmend Bardhi e ka mendjen te Selia e ambasadës amerikane në rrugën e Elbasanit, por në fakt i duhet edhe Sali Berisha. Dhe kur është me Sali Berishën e ka mendjen te ambasadë amerikane dhe kur është me diplomat amerikan e ka mendjen te Sali Berisha. Dhe ky është një problem shumë i madh, jo vetëm tip, por gjithë ata që e mbështesin. Dhe ata e mbështesin vetëm ku ka seanca parlamentare. E kemi thënë edhe herë tjetër dhe sa largohen nga parlamenti, nga seanca plenare, te rruga George Bush aty jepet komanda shpërndau dhe nuk kanë për, më lidhje me partinë. Është momenti për ta marrë një pozicion edhe zoti Bardhi dhe grupi që e mbështet atë. Zoti Shafoku, përpyetjen e fundit do na vinë ndihmë edhe kronika e përgatitur nga kolegu Ervin Koçi. E rikthejmë pak ka të bëjë me humbjen e mandatit nga zoti Ahmetaj, kush e merr më pas, dallë ndyshe Bici apo Plaren Dreci, por nuk e kam këtu pyetjen. Rikthehemi. Ervin Ahmetaj nuk ka më mandat deputeti. I zëvëndës kryeministri tashmë në arati prej gati 6 muajsh, mbushi mungesa që parashikon kushtetuta për të humbur mandatin. Mandati deputetit fillon ditën që ai shpallet i zgjedhur nga Komisioni Përkatës i Zgjedhjeve. Mandati deputetit mbaron ose është i pavlefshëm kur mungon pa arsye mbi 6 muaj rresht në kuvend. Hera e fundit që Ervin Ahmetaj u paraqit në parlament ka qenë seanca plenare 6 korrikut, dhe të shtunën që lan pas u plotësua harku kohor prej 6 muajsh. Por kush do të zëvendësoj atë? Si pas listës e kandidatëve për deputet të Partisë Socialiste që ka depozituar në KQZ për parlamentarët e 25 prillit të vitit 2021, në rallë është dallën dyshe Bici, drejtoresha e kadastrës. Emrimi Bicit në këtë post u bën nga vete Dirama pak muaj më parë, punën e së cilës kryeministri e ka vlerësuar me nota pozitive. Ka dhe raste dhe ky është rasti që është bërë një punë e madhe. Në rast se Bici nuk pranon mandatin e deputetës, atëherë fati do t'i buzëqesh Plaren Drecës, i cili në bazë të votave preferenciale është i renditur i 22-ti në radhë. Më parë Dreca ka shërbyer në qeverisin e socialistëve si sekretari i përgjithshëm në Ministrinë e Arsimit dhe asaj të punëve të brendshme. Por cili do që do ta pranoj mandatin e deputetit, një gjë është e sigurt, socialistët do të kenë një vot më shumë në parlament, pasi Ahmetaj prej 6 muajsh vijon arratin, i akuzuar për aferën e inceratorëve. Zoti Shafoku, mund të ndodhë kjo nesër edhe me zotin Berisha për shkak të mungesës 6 muaj në parlament, ti hiqet edhe mandati? Pyetja është me shumë vend. Ne besoj opinioni publik i shqetëson më shumë mandati Berishës se me këtë zvendësohet ai Ervin Ahmetaj. Po ka një sër problemesh juridike, Denisa, sepse ne kësaj që ju thatë mund të shtrojmë pyetje tjetër. Po nëse gjykata e shpallë pafajshëm zotin Berisha, ndërkohë ai mbas 6 muajsh nga izolimi e ka humbur mandatin. Si bëhet? Domethënë është një rebus juridik që jo vetëm nuk ka ndodhur dhe nuk kemi një praktikë të tillë, po është një problem shumë i madh. Por gjasat janë që zoti Berisha ta humbas mandatin e deputetit sepse çështje të tilla, me informacionin që un kam, kanë kozgjatje timore të madhe, domethënë nuk janë 3 muaj, nuk zgjasin 1 muaj, 3 muaj, janë mbi 6 muaj, deri në 1 vit. Kështu që zoti Berisha, me këtë izolim, ai mundësia më madhe është të humbas mandatin e deputetit. Por pastaj se si e shfrytëzon Berisha për zgjedhjet e 2025-s, mbetet për të parë. Jo, pyetja është sepse nëse ai humbet mandatin e deputetit dhe nëse fjala vjen, po i marrim të hipotetike, se gjykata e shpall fajtor, ai nuk zgjidhet deputet 2025. Por nëse gjykata ata e shpallë të pafajshëm, çfarë do bëhet me mandatin që i ndodhej atij, sepse ky është një problem shumë i madh. Dhe ne sot atë që mendoj që është shumë e rëndësishme për juristët ose për opinion publik të kuptojnë dhe të dinë nga juristët është, ore, sa zgjat ky hetimi që ka Sali Berisha, se me gjithë respekti, po del avokati i tij, zoti Gjokutaj, po më shumë të gatron se sa të sqaron. O zotri, sa është afati hetimor i zotit Berisha, pik, duhet ta sqaroj. Dhe a përkthehet kjo në një presion për drejtësinë që vendimin ta marr brenda këtyre 6 muajve apo jo? Është shumë e drejtë, pra, domethënë ti po bën përpjekje që këtë çështje ta zgjidhësh brenda këtyre 6 muajve në mënyrë zoti Berisha, nëse ata avokatët shpjegojnë që të drejtat e njerëzit në Strasburg
të drejtat e njeriut në hënë, ore, ne jemi këtu, këtu dhe këtu. A e umbet mandatin Sali Berisha, a do të arrish ti si avokat që ta zgjidhësh të çështje brenda këtyre 6 muajve? Pra, a do t'i japësh ti mundësi klientit tënd? Sepse ne pritëm vërtetës nuk kemi të bëjmë një akuzë të rëndë. Këtu nuk po bëhet fjala për vrasje, këtu nuk po bëhet për krim të organizuar. Është një akuzë që realisht është dobët juridikisht. Por që zoti Berisha mund t'i kushtojë karrigen. Edhe armiku më i madh politik i Berishës, edhe ju e keni pyetur, do të thonë bën një mendohet shumë kur thot kur flet për akuzën e zotit Berishat, flasim atë që është, por avokatët duhet të jenë shumë herë më të qartë për opinionin publik dhe dëshirin që kanë për dalë në ekran, mos ta kenë thjesht ata janë. Jo, jo, ata duhet të respektojnë dhe të sqarojnë opinionin publik mbi bazën atyre që janë në dosje. E qartë, 6 muaj i kinë shumë shpejt, zotë Qafokun, ne do të ndajmë të tjera biseda dhe ratër, por nuk e mendoni mas që zotit Ametaj do t'i mbaron të mandati, për ja që 6 muaj i kaluan dhe a i mbetet ende në aratim. Ju falenderoj shumë për kohën, ishte kënaqësi dhe miru takofshim. Falenderit juve. Ditë mbarë.